Ky, unë e di shumë mirë këtë pjesën se nuk hyra dje, nuk jam si Nikoli. Dhe që Nikoli e dëgjon këtë gjë dhe më thot mua, ajo tha për ty, best friend. Edhe ti e di. Ti e di që unë me një llafe, me një llafe. E pra, me një llafe që kam thonë unë, Juelës, që ti do të zesh vendin e Selin këtu, kënet gjithë natën të uzon me mu. Pika e dobet e këtij është Juel, dhe unë Juelën tash merrem me Juelën, unë s'merrem me këtë, se s'kam nevojë. Jo, po ta shofish ti. Ja do e shofish ti. A do me të boloj? Sa të vini, them Juelës. Po s'ka nevojë më vlla me ashtu ti. Sepse ti e pe shumë bukur këtë forcën e këtij, mram. Kur sa hapi gojën ti u turre gjithë, se ja ndjeve frikën. E di unë kush është frika jote, më zotri. Ti, nëse do me lujt me mu, lozi më vlla. Nëse do të përqendrohem totalisht ke ty. S'ka lidhje asgjë. Jo, ty më me lehtësi me ty se kam asgjë këtu. Se jena në një moshë. Puthi, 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 kape më. Bëj çfarë doj, më të bëj çfarë do ta puthi, të bëj çfarë doj. Oh! Zotri, me ty nuk dal. E, më lehtë se luj me. Më lehtë se luj me ty nuk luj me asnjë, se ti nga që je i ndyrë dhe i pisët. Çfarë do lloj loje të bëj me ty unë? Ty me ty të vij nga dal. Dhe nëse ti do të lozim bashk, hajde lozim bashk. Dhe ta shohësh kush është Artan Kole para ti, se me këto tjerë të kam problem. Si me Stenaldon? Po, seriozisht. Nuk kam puc futbollit tan me. Ja do ta shohim. Nëse do lozim me ty, çdo lloj loje bëj se edhe po humba nga një me një idiot si puna jote humb. Por do ta shohim. Do ta shohim. Ka dalë, ka dalë. Siç bluti, siç do me lujt, me më nxjerr mu, me më fut du nga tres me banor tu kot. Ti do ta shohësh. Nga tres neve. Ja, më nga vashti, kujdes profesor doktor. O miri, po. O miri, po kam neti.